Nuk jam e natës, në kluba jo. Për këtë verë, n'darsma kemi na shumë, e si vjet edhe mu knaq në pushime, në vendlindje. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, e mirë? Mirë. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Frezoji. Erdhët tash? Jo, erdhë me ma vjehrrën e motrës. Rregull. Jeton mërgim edhe ti po besoj? Po. Mos u koncentroni, se po ngucën ata, kështu që fokuso vetëm në pyetje. Pyetja që kam sot realisht në aeroportin e Prishtinës është cili është plani jot për këtë verë? Për këtë verë, n'darsma kemi na shumë, e si vjet edhe mu knaq në pushime, në vendlindje. Sa keni me nejë këtu pushime? Tash edhe një javë na kam me, 3 javë jam këtu. Tash e 2 javë je edhe një Po. javë më thonë të kam Po, Rregull, apo më tregon këtu 2 javë, ç'i kalove? Shumë mirë. Çka të ka pëlqyer më shumë ti në Ferizaj? Pasi që the je prej Ferizaj. Ne ja ka mirë. Veni këtu Kosova, knaqet njeri, pa stres, pa gajlet. Jeta natës në Kosovë si po duket? Nuk jam e natës, në kluba jo. Jo. Nuk e qenë asnjëherë? Kam qenë ma herët, po S'është që të pëlqen? Jo sot që më pëlqen ma. Rregull. Për fund nëse ki një përshëndetje, një urem për gjithë ata që kanë me u martu që ceke edhe vetë. Motrën e përshëndes që kam u feju në shtator, edhe ju uroj tanë atë mirë, gjithmonë bashkë, lumtur. Faleminderit shumë, kënaqësi që u ndale. Faleminderit për juve. Bye.